Autoritetet shohin një larje e sapesh mes njerëzve të botës së krimit pas ekzekutimit mafios të ndodhur në orët e para të së dielës në një zonë të Athinës, ndërsa viktimi është 44-vjeçari Vangjelis Zabunis. Autorët janë afruar makinës së 44-vjeçarit, e cila ishte parkuar përballë karburantit në pronësitë të tij dhe kanë qelluar me Kalashnikov. 44-vjeçari gjeti vdekjen e menjëhershme, ndërsa Jeepi i tij i zi u mbush me vrimë nga mbreshërit e plumbave që u zbrazën nga armët e vrasësve. Sipas informacioneve, në automjetin e përdorur nga autorët kanë qenë të paktën 3 persona, ndërsa në vendin e ekzekutimit policia ka gjetur 81 gëzhoja. Viktima ishte i njohur për autoritetet, pasi në vitin 2018 kishte qenë shënjesë e një sulmi të armatosur pranë portit të Pireut. Më pas ai ka shpëtuar, pasi kishte ngecur arma vrasësve, por edhe fal ndërhyrjes së policisë e cila i dha ndihmën e parë. Herët, mëngjesin e së dielës, policia gjeti në Dafni automjetin e autorëve, i cili u doq për të mbuluar gjurmën ndërsa ekzekutorët u zhdukën. Policia e sigurisë po mbledh materiale nga kamerat e sigurisë që kanë regjistruar momentin e ekzekutimit, si dhe lëvizjet e autorëve para dhe pas vrasjes, ndërsa ka marrë në pyetje në cilësinë e dëshmitarit një taksist, i cili në atë moment ndodhej në pikën e karburantit. Zabunis tentoi të bënte atentat gjykatëses që po gjykonte vëllezit Vlastos në vitin 2012, por ngjarja u shmang fal ndërhyrjes së policisë.